Të dashur nxënës, mirëse erdhët në orën e gjuhës shqipe. Me ju sot është mësimdhënësja Rabia Osman. Në fillim të orës, ju kisha lut të merrni një fletë të bardhë dhe një fletore dhe laps, kuptohet. Në mes të fletës së bardhë do ta shënoni dita e parë e shkollës. Pra do të realizojmë teknikën stuhi i desh. Besoj që i për ju është e njoftur, kjo dhe dini ta punoni. Pasi që ta shënoni dite e pare shkollës, me ndohuni në çka ju kujton apo asocion dite e pare shkollës. Unë kam përzgjedhur disa nga fjalët, nërsa ju do të zgjidhni fjalët që juve ju asocion dite e pare shkollës. Për shembull, dite e pare shkollës u asocion me njerë kujtohet shtatori, sepse në shtator fillon viti shkollor. Në ditën e parë të shkollës, ju gëzoheni, ju çmalleni me shokët dhe shoqet, me mësuesen, pra ju pajiseni me libra në ditën e parë të shkollës, ju flisni për pushimet verore në ditën e parë të shkollës, ju rrëfeni ngjarje të ndryshme në ditën e parë të shkollës, ju rrëfeni libra të cilët i keni lexuar në ditën e parë të shkollës, ju dhuroni lule mësueses apo mësuesit, ju luani me shokët dhe shoqet në ditën e parë të shkollës, dhe ka edhe fjalë plot të tjera që mund të kujtohen ti shënoni. Pra si që kuptua, ne sot do të flasim për ditën e parë të shkollës. Pra, dite e parë e shkollës fillon me një shtator. Dite e parë e shkollës është dita kur ju jeni më të lumtur, dita kur mbaron pushimet verore, dita kur takoheni me mësuesen apo mësuesin, dita kur takoheni me shokët dhe me shoqet, dita që ngelet gjithmonë një kujtimi bukur për ju dhe gjithmonë ngelet në kujtimet tuaja. Atëherë pyetja ime për ju është: po ju, çfarë ndjenje keni këtë ditë? Pra çfarë ndjenje keni në ditën e parë të shkollës? Besoj që jeni përgjigjur. Tani do të flasim pak për fotografit që i kam përgatitur në vazhdim. Në ditën e parë të shkollës, ju së bashku me prindërit përgatiteni për të ardhë në shkollë. Pra prindërit ju përgatitin, po kaprin të cilët nuk punojnë, janë të lirë dhe i përcilin fëmijët e tyre deri në shkollë. Dhe ndjeni mjaft të lumtur. Në ditën e parë të shkollës ju takoheni me shokët dhe me shoqet. Në fotografi si që shihni, shohim fëmijë me maska. Pra, këtë viç shkollor do të jetë dita e parë e shkollës dhe në vazhdim një vit më ndryshe nga vitet tjera, sepse jemi në kushte pandemie të COVID-19. Pra duhet të mbajmë maska, të mbajmë distancë, të mbajmë higjienën personale dhe të jemi të shumë të kujdesshëm. Disa nga nxënësit të cilët e kanë shkollën larg, udhëtojnë edhe me autobus dhe ndjehen të gëzuar sepse rikthehen në shkollë. Në ditën e parë të shkollës ju takoheni dhe në vazhdim në 9 muaj të tjerë me shokët dhe shoqet tuaja. Pasi që takoheni me shokët dhe shoqet, ju vini në klasë dhe rrëfeni për mjetet mësimore, për pushimet verore, për libra që keni lexuar, çmallen me njëri tjetrin derisa fillon ora mësimore. Pra ndjeheni me një fjalë të lumtur. Pastaj ju takoheni me mësuesen
tu ai, të cilin si keni përgatitur një buqet me lule dhe çmalleni edhe ju me mësuesin, po edhe mësuesja me ju. Pasi që takoni me mësuesin, fillon edhe ora mësimore, pra mësuesja uron një fillim të mbar, me plot suksese, me shëndet, me shtim diturive, të jeni të lumtur, të jeni të shëndetshëm, kështu me radhë, dhe pastaj bisedoni për pushimet verore, për lëndët të cilët do t'i keni, për një vit shkollor, për mjetet mësimore. Pra, edhe këtu si që shihni, pra, në shkollë bisedoni edhe për lëndët mësimore, për mjetet mësimore, fëmijët diskutojnë në mes veti. Në vazhdim shihni fotografit e nxënësve ka dita e parë e shkollës. Ja, di foto kemi tu. Tani, lumturia e fëmijëve. Unë do ju pyes, ndërsa ju do të përgjigjeni. Fëmi, a jeni të lumtur kur është dita e parë e shkollës? Shpresoj se të gjithë keni qenë të një zëri. Po, pra jeni të lumtur, sepse fillon dita e parë e shkollës. Për çfarë jeni më të lumtur? Ju keni shumë arsye për të qenë të lumtur. Çdo njëri përgjigjeni për lumturinë tuaj që jeni atë ditë. Për çfarë jeni të lumtur? A ju ka munguar shkolla gjatë pushimit? Besoj se shumë, sepse ne ka munguar më shumë se gjatë pushimit. Apo ju ka munguar më shumë shokët edhe kjo pjesë? Po, sepse shokët, shoqit janë një motra dhe vëlezrit tuaj. Po, a ju ka munguar mësuesi apo mësuesi? Apo ju kanë munguar mësueset dhe mësuesit? Shpresoj se jeni përgjigjur. Në vazhdim dhe të realizojmë një teknik, sepse ju keni për detyr në fletoret e detyr klasës të bëni një ushtrim me shkrim me teknikën muri i fjalëve. Fjalët do t'i përzidhni vetë, jo fjalët që i kam përzidhur unë, po në qofë se nuk mund t'i përzidhni, mund të orientoheni me këto fjalë që i kam përzidhur. Të lumtur, mësuesja, shok, shoqet, shkolla, klasa, librat, mësimet, shoqërim, dije, shkencë, art, kujtime, sukses, dashuri, vetbesim. Pra, në bazë të përzgjedhjeve të fjalëve që ju vinë në mend për ditën e parë të shkollës, shënoni në murin e fjalëve dhe në bazë të këtyre do të realizoni një ushtrim me shkrim, por të keni kujdes hyrjen, brendin dhe përfundimin. Për shembull, në ditën me fjalën të lumtur mësuesja, shembull e bëm, në ditën e parë të shkollës të gjithë fëmijët janë të lumtur. Pra të gjithë fëmijët presin me padurim të takohen me mësuesin, me shokët dhe me shoqet tuaja. Në shkollë kur shkoni, të lumtur futeni në klasë, nxjerrni librat, fletoret dhe përgatiteni për mësim. Në shkollë shoqëroheni, merrni dije, shkencë, art, shkatësi, dituri, aftësi, kështu me radhë. Dita e parë e shkollës do të ngelet një kujtim i bukur për ju tër jetën. Të gjithë nxënësve mësuesja ju uron suksese me plot dashuri dhe thot: keni vetë besim sepse ju mundeni dhe do të arrini aty ku dëshironi. Pra vetë besimi është çështje shumë rëndësishme për të arritur sukseset e dëshiruara. Në fund, pra, keni detyr shtëpije. Ushtrim me shkrim, tema, dita e parë në shkollë. Shpresoj se
jakim ja ritur qëllimin e kësaj ore, mësimore, ngelin e të përshëndetur dhe ju uroj suksese dhe shëndet.